Pikërisht punonjësit e kombinatit mekanik të Poliçanit, krenaria e industrisë ushtarake shqiptare kohës së komunizmit, gjenden në vështirësi. Rreth 360 punonjës, shumica me mbi 2 dekada përvojë pune, kanë 3 vite që nuk marrin trajtim të veçantë, ashtu siç parashikon ligji për trajtim të veçantë të punonjësve që kanë punuar në disa ndërmarrje të industrisë ushtarake. Ish-punonjësit e uzinës mekanike të Poliçanit kanë protestuar sot në qendër të qytetit. E rreth 120 punëtorë, të cilët kanë hequr nga puna nga uzina mekanike në Poliçan në vitin 2014, duke ju premtuar se do të dilin në reformë të parakoshme. Por që prej vitit 2014, kur janë larguar nga puna pas një motivacion, ata nuk kanë mundur të kenë asnjë pagesë mujore apo pension të përjetshëm apo të plot, edhe pse kanë punuar prej 25 vjetësh në prodhim dhe demontim municionesh, duke rrezikuar edhe shëndetin e tyre. Kryetari i sindikatës së punëtorëve të uzinës mekanike në Poliçan, zoti Abedin Çela, duke i bërë thirrje për mbështetje kryeministrit dhe ministrit të financave, shpret se kanë 3 vjet që kërkojnë miratimin e projekt ligjit për trajtim të veçantë. Projekt ligji është firmosur nga 4 ministri dhe ka ngjecur pa firmosur në Ministrinë e Financave. Sekretari i sindikatës Haxhi Kondi shprehet se ata kanë dalë sot për të protestuar, duke kërkuar të drejtën e tyre për të përfituar pension të parakoshëm, pasi sipas tij shumica e punëtorëve të uzinës janë me sëmundje profesionale nga efektet e helmeve gjatë punës. Këta punëtorë, tha ai, punuan në këto ndërmarrje ushtarake në kushtet që për nga vështirësitë janë të njëjtat me minatorët, metalurgët dhe naftëtarët. Tek për ligjin e kemi 3 vjet ja kërkojmë. Elbert Gati, da 4 ministri është firmosur, kanë gjelur në Ministrinë e Financës. E ka Bergati Ministrinë Mbrojtjes, por nuk ka kaluar në Ministrinë e Financës. Kemi marrë na kryeministri, i vendit tonë, okej, okay, i ka dërguar letrat sindikatës tonë. Vetë punëtorët e hequr nga puna shprehen se kanë punuar 25 vjet në këtë uzinë mekanike dhe pasi u hoqën nga puna pas një shpjegim nuk kanë marrë asnjë dëmshpërblim. Punëtorët i kanë kërkuar kryeministrit të vendit ta shikojë me seriozitet çështjen e trajtimit të veçantë të punojësve të uzinës mekanike në Poliçan, pasi ata kanë punuar për vite me radhë me lëndën kimike dhe me kalimin e viteve 80% e tyre janë me sëmundje profesionale, si rezultat i kontaktit të përditshëm me lëndën helmuese. Ata kanë kërkuar rishikimin e ligjit 9179/29 pari 2014 për trajtim të veçantë të punonjësve që kanë punuar në disa ndërmarrje të industrisë ushtarake, sigurimin e statusit të punonjësit civil të ushtrisë në mënyrë që të dalin në reformë dhe të mund të ushqejnë familjet e tyre. Nucja ka punuar në uzi, edhe nusën për ushqejnë unë me një pension 150.000 lekë. Jam një ishë punojës i Poliçanit, 20 vjetë i punësuar, nga me që na puna në 2006, ne nuk jam futur me, jam edhe invalid, si puna ime janë të gjithë këtuja. Të gjithë si puna ime kemi njerëzit po marrim bukë me lista po marrim. Ne kemi punuar dhe kemi luftuar për qytet. Kemi votuar për deputete të majtë dhe të djathtë. Ku është ndihma atyre? Përse s'na përkrahin? Kërkojmë pension para kohë. Jam i smur. S'marr asnjë jas, asnjë hiç. Shkurt kërkojmë zbatimin e ligjit. Siç u zbatua ligji për minerat, për naftëtarët, të zbatohet edhe për punonjësit civil të ushtrisë.